jem ti besu, kom trust issues. Si besoj asoj ashty asati, si besoj kërkujta vetës dhe që jem ti besu. Sy vetëm si jem ti besu, kur për tu ti beso mu. Besh ma shumë për shtim e dysh. E, s'ke faj më të morë shatë keqen. Pasha zotën ka orët ku e keqen, s'ke ku i besën sak. Bile, isha të foli dit me njonin. Edhe po më thote, jo marë që jam i lidhën hiq. Jo marë, as kam puth kur, as kam dashur, as i gjon. Hajti ishte të shkru me te, i dhe ashtë numin. Kur mas një dy dheq, për mdojnë një dy tre vetë. I tham, kush jeni ju marë? Njonin thët jam Bini, ish dashnori saj. Titër thët jam Agimi, ish burri saj. Kurse tjetërim thët jam Angelini, i dashtëm i tanishëm. E të mken hyp hum, e të mken thuj brish, po jë të mken bazi. Po si me pa bo plajë i mui. Po si me ju dhe këtura, mas të pas bes njëzë mërë, ku për mu që një bakë shtë mërë. Mirë sot këmarë, kësha këshë se këmën mërë ti i dhe këtura, se një fas këtë po. Se po ma ljumë ljumë.